Mirë se ardhët në Kosova Gaming TV, unë jam Gafi, jemi këtu Plot Veta Kalla Blok, jemi unë Shuki, Gafi, Meci, Kani edhe Granitin e kemi në background, do me thonë i ka Mozart, i ka edhe së lunë njerë për njerë. Okej, okay, jena të lutë Bikers vësë Snipers, shune Roka, qështa? Roshënë, Gjisha, njoni, cili o porë. Jena, botra është... Për ka e njës Shuki? Ski drejt më mgjujt. E qysh të kom drejt? Qysh të kom drejt? Që e të voldi? Ski drejt, ski drejt më mgjujt. Qysh të kom drejt që e të voldi, ja? Kush për të thët, jena i më vraj jo. Po, valla. Jo, jo, e ka fjallin... E ka fjallin vetëm limuzinat, Mil Shuk. Gjut, në të në të ka, ha? Ra, hiq pa e mitra. Ska, valla, këtë të vraj në daj, ska, ka. Bravo, bravo. Atë të shtatë zaj ty Meci, ty ma të pojnë këmë të bro. Ti kujshin unë e partnerin e vroj, ti kujshin vroj unë e partnerin. Shumë këmë qef me vroj këj kujshin. E, po, vështë të toa mundesh me vroj. Këj kujshia, këj kujshia për ma finë fërtë. Qërë e fata që për shenë sërë, fa i furë një farë Mercedes. A kështë se i kam shtepi i të dhe Mercedes. Ka fja, ti him shpejt e shpejt. Jem biki me njerë. A, dhe vesh ti, usku ti drejtoj. Ajde. Drejtoj, shliroje, një usku shliroje. Ajta shna shliron të atrunin me shak. Shapa su beti shuki, s'ki dhejt me mbro, a? Kape, kape plumi. Nis! Mo, mo, mo! Hop, hop! Kani ka dalje, ma? E kan mundësin me na myt ma let. Ju, s'ke ka dhejt me mbjore uju, kena mi avqit kursat. Nise, po jo pesh. Kursat kena avqit. Mare, ku ka dalë që ka përpore? Ku duhet e prishive? Që shushin e aty mërën? Pa, ajde dhe që aty duhet një. Opa, pa, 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 pa. Që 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 që, e. A, e? Mbroki njoni. Oooo! Njoni skopet. Për pak, një sekund ka bif më nalë. Kuku, kuku, kuku. Oooo, rash, rash. Ja, s'ka shansa, ja. Shumë zor. Ja, ja, ka shansa, ka. Veç në Siena 3x3, ma kiri. Siena 3x3, që ashtë? Ola, ma në të rëdhën ishë bonë. Pre ke fëjnë urban respawnel. Ja, s'pa bonë. Ku, që shë ngullë? Që në më shë ngullë? Që shë shëmbile? Ta marrë shtonë. Rëdhë sekundat fundit i bona save. Continue. Unë jam e ndritë i vi prej në Prizren, ja, Prizrenin Prishtin. Ka bim, ka bim, edhe qështu na pila qim. Shqip. Granit. Pajl. E kom poshke. Shumë mirë. Do me pëllqaj, do me bo një challenge me to. A, shumë mirë. Edhe këta është kjo modi që e ko këtu farë fizikës ndryshe, që është po ban kjerë si për i me. A, Deni. Po, ne. Gjëdur më për kjerë. Po për mund cilat me shku super vote. Qishtasht ta qaj njo tjetër sa farë. Kuku ej. I kani. Ka dalë, të urës jem kanin. E ro kanjonin. Ma heki kokën. Shkoj e ndriti. Ik, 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 ik. Po ku me hek? A, djem, djem, aja bojm, aja bojm ma me. A dhe shumë, problem një pash familje. Djem, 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 djem. Aja bojmë njëni tjetër ma kolaj, mës me vronë njëni tjetër veç kurta. Po te vetëm kurtët, Milqu. Vetëm kurtët që shumë zërë. Ta ki Milqu kurtin veç kerin, e ki një kerën elë. Jo, ki kerën, ki me ekspletu, ki... Ja, ja, ka, ka. Si mund të galu kalatër e kura. Karon në brej bojmë, mas të sasine. Ali mirë, haj. Jo, jo, më që ku ekip cëjeva të tu është interesant. Që i pas kem RPG-ja, këtu. Kumore? Ne, ne, ne. RPG e me cik. RPG e da një fa. Që te moskën? Qire e shto tjetër në koni. Që? Që shto më bo challenge e i. Nis në unë i pari. Aj. Ku, ku më kanë prite i. Këtoj ka, a, shkoj. Shkoj me cik, ku. Sash me cik, ma mirë. Ma mirë vish kur sa t'i kështë. O, po mu ish me mrok t'i këtua? Po si ish. Aaaa. Qukole, u kal njeri.
Mos u kallë. E brava ona. Shka o boma për qëtu, në kështë e s'pamune të atyre bro. A e bojmë vish kursa ta për Danilo mu vra. Por luj që shtu që shtu loja mu. Ja edhe mu vra dhe mu vra. Shka shka mu vra, kejt, copa, copa mu vra. Me teknik i tukë dhe le gjekri. Me kalu pa të gjujtë, s'muj, s'pon nerva. Unë e unë ose s'pon mujka me gjujtë atyre. A, më tonë 3-4 majtë, a mi e shumë. Unë ngrëtsev 2 pjuma. Ajë, qa është të me që shkiroj i muskri? Shko një jetë pasë. Ajë, s'kini që ka me bo, kjo është. Po atin, të tjel është. Po atin, të tjel. Ti ka një kur përfuel burë peçkullovë. O, peçkullovë i ti dhe. E drita po isha po hi? Uuu, me njerë ka një. Shkoj ka një. E drita po isha po hi? Hin. Po si gjuj? Ku po kalon tjetër ku është e kalume. Sa këto e qitën? Po të eva gumen. Sa këto e dotën? Jo be qa gume qallion. Ushit. Hande ndrit ma shpejt, hande hande. Që shka të ba? Do është kë? Ku e ndrit jen? Qyre një unë, a këtë unë e këqyri shukin. Ose a këtë këqyri shukin. Këqyri shukin, se s'pa qare pa marrë këtë tona. Ndrit, njësë, ndrit. Njësë, njësë, pa bosh. I believe I can fly. Si për kështë këtë në rritë? Të jemë përkabu. I believe... Shka, kështu e në rritë? I believe... Pa, e në kërë. Ska të jetë përkëshirë më s'ka fare dikë. O, gapi! O, na. Vi që do na me bo? Veç do na mullë, se këta vetë desim. Po, të qaq, kështu... Hadë pullim qëtu, hadë. Hadë ullim qëtu, se këta vetë. Qitja ka një qaj? Umytu, umytu në vetë. Qo, umytaj. A shkoj? A i rizhujt poshta? Sa fort ju ka ik poshtë dhe Dogo se ka e se ndrit, ja? Po, po, kanë. Gjalla. Në shatke. Au, shumë më zorë që tu me shku dhe i njerë, apë e shumë. Ja, shumë zorë, bala. Sorun, ja? Me njerë fillim. Ta shë dina na, ka një rasët i pari, unë e i dyti. E. A dhe ketë kaja. Ketë kaja, ketë shorë. A dhe bërë shukë që shukë i mikë pak pare. Po, pe, smujta me gjestu. Ti pori, që e qatë kvitë. Rëngë. Ku, pikanolli tuk thypi. Shiroj muskët me ci. Sa fort ka ike, ka me mujt me këtë video. Shka ike. E ndriti. Së këri pa ju. Mu këta të bje ka janina të hypej. Po, po. O, më shpertë të i paljeman e si. Shka po du burë që ka shpluma i vetë ka me dek që. Ota! Ta ta tira! Mo, kur, kur. Mo, be burë ku më qiti poshte, ku. Winner! Qfar asi jo t'u bo? Qfar të syrën jo t'u bo? I believe I can fly! Juhuu! Qym bazen trej qumërë? Qym bazen qumërë? Qym bazen qumërë? Ja më burë. Kjo së gjithë të ja. This is a story about my girlfriend Lori. Tash e kaluj me i. Tash e kaluj. Kari! Tash kani! Shuki, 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 shuki. Ate! Shuki edhe vasht. Nja kom një mund. Ti mori del shuk ta e ke nkrit pas poja. Nja kom një mund. Meci. Da në mas këtë në rritin me mje e. Hish më si gjuj. Vëtëm këqyria ato, me zoom këqyri shkajnë të uvo. Hish më si gjuj. Ja, gjum, gjujë. O, mërës ju preki, hish. O, po, mos mujsh. O, ato e strategjia të cërci vërci. O, shumë zër, se rëzisht me navro, shumë zër. Ma mi është një shuku thët. Jo, bre, shpa. A, e sigur që së më gjumë? Ti vetë? Kani, po fut në une me smog. Fut me smog? Ja, kush është i pari? Që, vetë, shuki. Shkoj shuki. Që, aaa, plaka! Ishtë pa i gjush shuki, shkoj. A, mua bre më shkoj një plak, bën. Që? Mua bre më shkoj një plak, bën. Pse plak? Kur zgjom e mbubur? Ishtë të nërë, asë. E ndriti, ku e ndriti? Ka është kë? A, du flet, po. Po, flet aty. Po më ndërën motora, s'ka të nërë. Ndoko se ka gjithë një vetësheq aty, o tu... Ja, ja, o tu e gjithë një tyrë. Kuko shet për pake, ja, po më vazhdojnë, vazhdo. Match winner! A të se shëni mas kësoj. Po të kini bo. Match winner, dullë mëne? E lule. Aaaa... I tut, bravo. Ok, shok shihemi me njerë, mas kësaj, diçka, ja gare, ja diçka. Diçka special. Catch. Jo, ale... Une me shukina, haj, ma shuki që hongrem. Hajde, hajde. Ok, Shevchenko, po vazhdojmë me kjera Last Team Standing, pra Panto Basketball. Panto Basketball. Une shuki.
Anë totat basketbol. Maca me minin... Kushin aty mrena, a e ko tinkën. Dut me hinë qatë kosh. Që aty hinë qatë kosh, birë nelt kej që përshini. Qo që vek, as ki gjithë kjera tjera përveç tyve smartave? Vëqitoj ko. Uff, shansa. A, që aty në bira? Po. Eja, jo në këta këtu, a? O, shet, deka. Po na dekëm. Ta shë kuptova, që o bomëre? Disim. E pse dekëm na? Këtë më tonë me hitë ushë ati mrena. O, na kisha punja me pori spa. Nuk tonë, në kjo se afroshë ti mrena, automatikisht vetë del. E ku duhet me ndajtë na? Nëse hinë që aty mrena, a e ki ti e në kënë mrena, po këptan? E të në mas, borba, vëzë e mytë. Tani, mundëm një mytë, kushini, po e i mytë. Po veqës, diqët ju borë, që e mu... Po, na të menu që mund... E prekëm për, dullim pikjehën. Po te, na të menu që mujna me borë i spam. A, du me thonë edhe ju këtë këtona. Edhe ju e një me kere, a? Po te. Ta shë ju kini të kushin, na të kaltër ta. Qako, se lu në topi. Po dhe? Po që është të thash? Ungulli pak hihihihi. Sisko? Iqma thitkon. Ma. Për paki. Për paka dhe unë. Shtu. Hina. Për një gold pa unë që t'inja. Bro edhe unë e për një. Rojë një tash. Një me hina ta? Për një me hinia. A për më lesh për e unë si t'ati. Jo vërë që farti. Kjo ashtu po këthejet dhe në unë. Kjo e kina smorta ti. Si ajte filmi Pink Panther, një. Volvo, ma e mirë Volvo. Mo, bre! Ska shansa që kemi i gjatë ty. Po, une jom hi. Hen. Po më qiti, a? Qyshine edhe qiti, që kemi interesant. Jo, adin aty... Mugacel gepeki. Koshë që është i kapë për zidi, që aty jom rrasë. Më si të po Andra, met. Ta shë shë ati Andra, kur dalu në ty me tenkë. Hina t'jam. Hina. A, metë si. O, balan, ju pështu, vadjem. Hajde, në shoro. E ku del tash kë? Tash ta dal të tenka. Erdha. Tash jo blokoj juve këtu. Vallaj, Hina, dhe une. E mora tenken, rumuni. A, tash ty na blokon neve tenken, a? Po që ku t'vi poshtë, që ku t'vi poshtë me ty. Meci. U, pas ka dhe RPG këtu, edhe shka tush. A, Hina dhe t'ja? Po. Shko shukë. Meci, që bënd botu? Pre, le më veç edhe një shans. Hajt, vishë edhe i shkru. Taman një shantë. Rështë një shantë. Mos më mytë, mos më mytë, e edhe një shantë. Mos më thuj që t'kom mytë, mos më thuj që t'kom mytë. Se t'gjujta me zotë t'gjujta. Ku be do t'u ke e? S'mujte. Nja me t'zero për neve. Round winner! Jo! Fito, ma pësha jo pështu, a jo qita një. Bravo, Endri. Jo, për dhe unë e kisha arë, po nejse, ti e kërë. Jo qitin selamet, Endri. Me qitin selamet. E i mirë për not bura dhe ti. Shuki për not bura. Po, me u da ty. Me a ba. A, dhe mërë tjallë o falë në bisika. A, su zhyt, mërë, më su zhyt. Rundi tret, jo. Shuki, rruj për rrë. Rruj për rrë. Aski dhe një më rrë? Rruj për lagë është tukje, Shuki. Ko me dalë t'u kesh. Gjitha da t'u poshtyën pa lirin. Bravo Meci, bravo! Ku kur në është pikirë t'a për? Mere tinkin. Që të kërën për t'an ti? Qysi? Kus më ka zonë që tu? Kuku. Më ka zonë e dritë, pasha zotin ma kishon për një këtu. Kë kryti, pasha zotin. Ha, mere tinkin, ti. Kani, mere tinkin. Po, more. Qysi? Delani. Kani, zhdrëptuk edhe për kërë. Shuj le njerën. Qashtu, hin tash. E, a ti fa glisje ku mbo. Mes, po të vi, më tri të ruta. Kse pusht, betmi, kse pusht, ekzekutomi, qëta. Kse pusht, ekzekutomi. Shuki. U, joq, atë ka si, mo. Ko është Meci? Me... Ka me shkelen. Mo... Atë ka ka, me... Edhe, ja ka që dhu... Shkoj! Ja ka që... Shkoj, më dzonë e pizë, këmë dzonë. Aaaa, këmë dzonë pizë, këmë dzonë. Ja ka që dhu, Meci. A, pisje. Ma duja mua drejtë. Ja ka që du, Meci.
Buonasera, che passò? Brabdulla è cucù! E qui va a parlare. Tu dash me bori spawn. Ma però è me. Prendi. Hade. Reno, hade po Reno, mamir. Futja! Bra, futja dhe një. Qashtu? Hade bërë shuki? Voti, oh, dy veta me një, dy me një. Aja, e mitë. Me ile. Zbën të me një alam. Kjo është më shtrim. Një me një alam. Po shukë e një që kipa e një mujtës. Ti në mujsh me i përde. Mësë jap gaz ku jenë arë, edhe hyp vetë. Shukë i mësë gjuj mërë burë. Mama mësë mëtë. Po jo be qartë pëtëni. A di që është më kitri. Kamur tenkën tam, anej. Qeshti? Ma ki tenkën e pas ka morë. Anej e ka morë, jo. Shukë i u armatos me tenka me sene, ri. Ej, mësjep gaz najer edhe hen aty vet. Po po? Po, sërëzër shtë kom. Qysh mësjep gaz najer, shafalirje. Po mësje... Po mërë shuki? Sen më ngatë. Po spreki? Po po? Po detonimi po shire. Po po? O ndro kjerë, qësha ki po. Të pas ka prish motori. Shuki, o po du mi rrejt të detele shuki, kish pulla edhe mërë. Po jo. Shpulla goja. Edhe sa i zëtia e pat qat mendim po e hongër. Alo është trupi shtu. Po është krejt trupi kjallë. Që ma shko varosja. Net, krejt kjallë. Asi papuqë e kjallë kam i mshua. Tak, tak. Me kërsi. Slak kam e bok. Slak, tak, tak. Me të vetë. Kullesh për gjithë e kjallë, bre. Me të vetë anë burë, se si ka din. Normal që s'po di vlog, fa kjallë, këtëngo. Po jepi, t'vingo. T'vingo, aj, kërpo. Po e ka përcej krejt, kur po jepi pak. Këtë paratina po bi burë. Mo një këshu ju vë burë se shkë mu bo bajanë. Ta është asë meci asë kani su bekrin. Kuk. Për pak. Që në shukin. Sko bona ta mikë që. Që si kam bo pre. Që si kam bo. Gjenet li. E ka o shku edhe gafeja? Po. Kur shkoj veta? Ti shku në gafe i shuj bisa. Po ja, gafi ka ditë që na e rrejmë, për që ta u dek vetë. Jo be, jo, e prej ka fënë pa iri, tu menu që bëjnë arë spam, ku? Ile se e ki ditë që të rrejmë. E ka ditë, ta ka ika. Po dhe, që se e ti filmën. Që së t'hin atin, kone? Që është ka bona me ci, vetëm këshyre, që e krytë kuku mëjtë? Që e vajtë bo. Ajtu mpo. Që e tu bo aty del pikerit, në është ta mundësh me hi. Ku, kani, manë zinë e ymrin, kani. O shumë, tje ki knasëm? Hajtë, anë dhe sekunda jo metën edhe shkëm. Shkëm edhe 50 sekunda. Ede me më shetë kryu. Shumë e bumër allo? 46, 45, 43. Shumë mu shumë me mytë. Jo e kani, hypë pa ty edhe tuk cy, kur cesh pira ke fërë dhe dalish. Hajtë, mësë për këtën që kësirë ani. Që s'mu shpe këtë cy mytë e vetën? Mytë e vetën, që dilidin, që ashtu? Hajtë. Hajt, kastravec. Pra, kastravec, nga vlet. Këtu. O, rond blu. Apo, tamo. U gëzu shuki. Shuki. Bose vop. Kena bose vop. Kare, kam pyt vetën prej tute, tjetër ne kena re sigur zmin. E pyt tjetër e myti vetën e. Kuuu. Sëm tot lëllu. Shvarë, në pisje, në cilë.
as vjen e rrethja me. Po pa dal përpara sa kishit bu. O pa të rrestas kom e thonë me se se to kalçu guja. Hajde mos kur vini te na vetëm mos e merrni tej me grushta. Inshallah mua me të na vje. Ti që kanë rrejt fort. Vetë di kanë shumë po rrejt. Ti qysh mua me ajë receptin. Nëse ma ka vjedhë ke receptin gati. A gafi, di gafi. Ai su gafi na. Pa gafi. Super paska, alo paska. Unë mendova se u kujta, u kryjmëre. Hina, o, oh, për pak. Poran, poran. Qa kur t'jen qëkë bëtë, ja petë? A dona me boksa, qështë se hina? Po, po, boksa, boksa. A, mirë. Ska boks të këtë, ska kur që? Ani hine. Ja, ja, sina, kjo ke veç... Që kjo, që kjo gepeki, që kjo gepeki, bur po qelet gjatë, ve. Hajde, pu, për pak. Mushe muzik. Mushe muzik. Ashtu, ble. Hina. E më të këtëve. Meci ku vam prejse, se Ina? Une ku dush ti pas ti s'ki dhe vendi. Qfar dalla mërgjie gafi? Kani hini, valla. O, mëjti kjerë! Koko! Po pse dule mëre? Po dule për kjerë, allo. Po prit me kjerë disa qkosh dhe i poshta dhe qaq. Po me në vo qis muj. A shdo me i me kjerë mranda? Po mëre me kjerë mranda. Alo s'ki i pas një hera? As njerës kjup me kjera? Ju mbet mranda me kjera. Futja AD pak, AD, AD edhe shkojsh të posht. Kujna i dulli Windows e jo? Uuu, për pak i! Ta shem suva fore. A vërën e kalëtush datë forën edhe njeve? Vi shkojnë on, ash? Edhe kur djenë ka fundë të ej, si jep gaz. Ej, mësë mësë bë kurve. Edhe e të zhdojnë posht. E cim boksa. I një boska. Ha? Sina për pakej. Po e ta shumë për shporejt boksa tash. O, me ten karë kjy. Ma se tot. Ma se tot. Si shpështu tu të na ten, të na zol për para. Tu të bëj sen par. Qur rejt boksa, qur? Dil pikeri, qur. Jo, jo. Dil pi tenke. Prit se po vi. Ti bëjë këtë pjesë. Po njëra se i likuidum i bën mua afro. Mos, mos, mos. Mos. Mytë gafin. Ku, mos për bur. Bravo. A. A, mytë. A, sa më të gafon me shokën tema. A, sa më të gafon. Dalëm pe kryi shtota e hiapet. Okej. A, shumë ja kitë. Gjujtë atë na, bravo, mytë. Çaj e këtë. Kuku. Pikaj po gjurë më vërkri. Aaaa! Bra! Ta kom do rritë. Bra, sami ta ka. Se të ishe gafi me mdhirë. Pritenke. More boksa dhe. Se mërët me grushta. More boksa. Jo, jo, dhe i keme unë e thash prit largë më së afro, kjo afrojke dhe i keme mdhirë. O dhe mu dherë more boksa. Ja, mdhirë më me ha ha. Po valla more boksa. Ja se po pasat. Si të shumë në afro është shkeli. Do në mujta dhe tëra me dronu grava. Ate, Anja. Tash t'kallëzëve. Tash, tash, s'ko folje, tash ekzekutim fashizmit. Tash ju kallëzëve, Anja. Vdekë i fashizmit folje popullit. Tash t'o. A nuk po qëllirin popullin ta? E ja. E s'ka thash anë bëshuki, muki tuki, rruki, buki, quki? Ka dole! Kur s'po donë me i, s'po donë që t'u e. Kuj, ka donë shukit me më hypë për mbi, a? Kani, shka u bo kitar, kani kishka. Dëzu. Kani, s'ko va të. Hina, pëtë. Hina? Po, valaj. Pritëm, pritëm. Po, mo, mo, mos mundal televizor. Kuku këtu mundal televizori, e. Se? A dhenë ka nejnë pa... Qësht jem me boksa, me... Me tenkë. Me tenkë, do. Hin, hin. Po, a s'ka boksa? E, boksa me mecin. A, s'ka. Boksa me mecin. A, s'ka. Desh, e desh ta më ndesh ta me një boksa desh njeri. Match winner. Qfar story, e kërë. Mos e rrejt e boksa. Ja, kjo nuk është story. Kjo nuk është kërësita.
Jo nuk po story, story është mënjoni me dal tjetër më nëzi kur që janë një vetën. Shka po bëjma pe, vazhdojma, shka po bëjma. Tjetër në shkujnë. Shpete shpete, ha? Okej, shok që ku po vazhdojmë, last team standing, edhe njerë me lovashka jena këtu me pamponica, shqytojmë, shqytojmë. Shotgana, shotgana. Shotgana, hajtë shotgana, ma mi. Meri, shumë meri, së kjerë, hajtë edhe që aty shkojmë rrejan. Mu rreja mu mytash. Tash ndoshti mu myt me shotgana, ndoshti mu rre. A jeni ju me kjerëja me qka? Motorra, dy, me motorra, njëtjene. Me motorra, me shotgana. Me shotgana, po kjeri, hajde rudi pa shotgana pra. Ku jëm ta? Që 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 pisi, pa e këto. Do të qështu, këse anë tash kënej? Me ci bravo ti, bravo. Qka ka bravo? Me ci u ike ka ljo këta fe. Ani toj që me i dopë shuki. Shkoj shuki. Ka prish kejt. Shkoj shuki. Ani se ke... Shkoj që. Ani se ke Meci bravo e kalion këto vetë. Bravo Magi. Që kjo u kone fort, a? Bravo Magi. Qa do me thonë? Qjaaa. Do me thonë fort. Kuku. Ajde tash murre, tash murre. Ma ka marrë bendja se mundet dikush të shumë. Kom sa ka tu e. Ju mërë. Qëporët ma ki botë rungë. Shmërë kuj. Hajde, fuqa një replay, fuqa një replay, pëse u kuj mëre. Që jë mbo nervaz, që më ka... Far glishi, far glishi. Jo, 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 që kjo ke mirë, mëre, doli mëre. Replay, fuqa një. Replay. Po, tash une, ti me meci një, kani. O, tash. O, une kani. Mira, hajde dhe tongësha, zemre tongësha. Hajde shpirë. Tash, tash, unë jam me meci. E, shumë o kesë se këta ditë. Dy din mure, unë s'zi mure. Po, rem, me boksa, me shkelma, shkartun. Me si, që ose dyshojsh në efer shogan të tyrës. Jo, s'ko, unë. Lunifer. Lunifer, se ishti krejt këta ushtok një ushkujt komende prathara. Gapa, a qële ti ju pari? Kërë, një dish, një dish vëllim. A ti qa? Kujtë të preshe? Shuki, urdzu. Urdzu shukja? Apo rema shotgana? Mure, mure, i kipi motore. Kala, kala, ku i një bosa? Deni. Ku i një bosa? Kala, mbledhe i kena këtu. A ju kini poste probleme neve? Me kapi një, më kështë një regat. Me juve. Kone ke... Ej, vetëm njoni do të muskaju një. A, da, mësë më njerë. A, ti shokin të eba... Përtu! Me hile, me hile! Ta, ej, zbon, zbon! Qyra, ja, spranoz kjo. Trathora! Ketë komet për shkër trathora me. Cili keme shotgun? Cili keme shotgun? O me si të qatë jena. Cili keme shotgun? Shukja, a në këtarë të ma i mush. A kanë shpohë, sej. Aaaa. Me shotgun, ja, me shotgun qaj. Cili keme shotgun? Këtë koment shuk trathori. Shalën Këtë koment, ju du mi ju po, këtë shuk trathori. Krejt. Ndiko, une për mu që shtu një rejmë, veç me shumë të dy veta një. Ka po këtë plan. Dy veta një s'ka, një me një. Dy veta s'ka, që une përri i pari, që une përri i pari. Një me një, shutganët hekni. Une nuk jo përsa zote, nuk jo me shutganë. A, shuki. Këtë shumë trahtori me shkuj. Kërsoj, mi treta dhe banda jeme t'i qajnë shku. Ta jon këta. Dalun i shku. Ura, qaj. Digi gjysë në regji. Kushe kushe për rejtë. Ha, mësa, shu. A, prish marë borë, prit pak. Aji. Prit pak. Aaaa, po pol tash mos e mroke, mroke. O s'ko mroke, ane mirë. Om kiro. E qa pe guzi. Ti me kon ki. A, ka një strategi në tangësha. Ka pe qatë. O, eke be atë shotgun. Ma po del vet. Ma mytin su. Ja, shuki ka me. O mo bur, o bur! O ma myten! Pak, një shotgun! Dipi motorin! Që që e të pëkoj? Pak tu! Mo shotgun! Majmon! Dipi motorin!
Nja. E rest ka bua. E rest se gote. Qashtu ka një taun kësha zemë. Nga shkullu shuk. Edhe njerë. Edhe njerë. Më zëndherë më shuk. Më zëndherë një shuk pana por, li unë i këta. Shuk i penzer shuk gani shuki. Më kini në zonë dytë, se po vini dytë të unë e mërë por. Me që ke ke rrën pa shuk. Vëse më puksa. Hajde. Puksa. Po din këta me ikë në unën. Gap. Në zi. Hajde orna. I pori bus. Po po, pa më stani. Ate ju dytë partë. E të vlat, kush ka ngu se vlat. Mesin kje ke marrë. Këtë gjishta kjele kam jërë. Pari këtu i bërë këtë zonë. Ani që si zika... Më shoj shumë plokë në qelë, shlap. Deka une. Qysh deke mërë burë? Qysh po desë që mërë? A, dhe që tash 2-2 jena. Deka... Aja snack, sako? Ja. Më shkoj gjithë gafi, dhe gri kesh këtë një tjerë. Okej. Më shkoj gjithë se tani... E teka gafi. E hanë shumë gëmë. Pa e këtë zemë. E ke shu duajnë? Qashtë? Hajde? E shkëm ti masakorojnë të. OOOH! Ka me më shkel, pisi! A të shkela më faqë që kështë qërë telefon e i. Valla pështova. O shuk, nale mëre? O nalë për gjithë. Po nalë. Aaaa, bërë nuk ka pun shdrip. Eva. Bërë një ferë. Ka të kardian që kohet? Ka të kardianin. O, s'jo me... S'jo mëre me shotgun? Kape, qa... Qështë dy veta, dy menion, o, më së boni për ashtu? Kape, hajt dike pozit në mundi. Me si ti miru më ato. Palloj s'plu qështu, a. S'kon tu, s'kon tu. S'kon tu. Mo hajnë që s'kon tu. Kës ta shkëto ta zojmë, hec. Kret komente du me ju po, shuk traktori. Kret. Kape. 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 Ma keni zonë qokin vetë. Vetë, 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 në shkurë dhe... Gjemi mor shkajna me to se kesh të ere. Mu, dy vetë am kopër panirje. Kuku shkajna të boj... Gafi. E, adin që ka boni? Mytë një tash një tjetëri që një najrë me kësi. E, jo, nuk ka drejt kjo. Nja du të me ta vrojo. Ani, qërë? Mos livrit të ti ka një del në bas unë dvi. Teshe në basë krejt matë. Me boxa e luni ferë. O më ferë i. O ferë dhe. Hade. Ja, ja. Yes. E, njonin du për të avro, a shukin të ala, të lën pejt. Jo, jo, kërkon ish më së vroj. Ani, ne tri njonin skaj, ne tri njonin skaj. Ani. Aj, dure po si da me më të aran. E, unë jo marë rrësë mrës, ej. Kështova. Kania, tash rrësë mrës mu gjithë. Rrëthëm rrëth, që po mëna? Aha! Në brita ty, hadë po të presë në pas dhe ti shtu në drita, hes! Hajt, unë jëmë refer, unë jëmë refer, hadë unë jëmë refer. Hadë, e drit! Prit të erda. Hadë. Prit të erda. Hadë. Prit. Hadë, nisë janë i. Mo më më më. Dole mërë burë. Hadë, kani. Kujë. Kujë, kati. Kape. Shoj, bravo, faul. Skon tuk, skon tuk. Kape mërë burë. Kape mos ja le kaçketen. Bravo Endrit. Bravo. Endrit. Myte. Myte. Shojm. E, s'ka ashtu. Çashtu. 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 Edhe një rë Endrit, edhe një rë. Kuku. O ti më ka bëu. Na ti o mut. S'ka ashtu. Mos. Çashtu. Ec. Kuku myte. Ai u shkoj me kanin. Shumë pak energjik ai. Shumë pak energjik. Endrit nalu. Nalu, o ndrit. Nalu, më në ndrit. A, ndrit. Do një marë burë pak, a, qashtu. Kape shukin. Kape shukin, zdin me lutaj. Zdin me lutaj. Birë shukin. Ik tash pitina, ik pitina. Gjini edhe ik, gjini edhe ik. Gjini... Qashtu. Ik qashtu. Qashtu, tash gjini. Puf. Bro, lutë ma. Mas. O, kuku. Gjini, tash. Tash. Po shkon këtë dhe? Kani, loqë, kani! Kani, mësë më të rëzdo, kani! Ec. Ta, gjashtë teqë. Bra! Aaaa! Shto, ej, ku farë në fokë. Ku, që marë lëve, fort për bojt, stash. Enri, që me boket njëri, be? Që kjo kema e fort, atë i stash.
kape. Hajde, unë e refer pui mes juve katërve. Eren, ja ka një. Nëse njëri e vret, njëri domethën duhet me pritën tjetri. Ti pritëm çka ti më mota unë. Po te ata me njëherë po in ata. Ti do të punë drejtim amnerës. Sikur ai lidh kur ta zgjidh ban huzhon. Pritëm çka ti në bazë kani. Haj. E drejt që tash ku me të sakatu kreqen dhe Gafi, apo shkon më rrejtja ja? Po po, po shkon po rrejnë bashk. Nuk i dhe trajt me Gafin mi dis. E drejt në dhe jo, unë jo më refer. Po referoj. Apo do me Mecin të më rrej? Po unë me Mecin, ku o Mecin? Që po gjen, unë me Endritin. A, e gjete Endritin, që kjo a pa mytë zbon. A shkon ku e i Gafin. Hajde, njo, nisja. Prit, vitre. Kush ka qu të dashe? Kush ka qu? A ja, s'ko që shlof, ja. Kërkush, valoj, kërkush nuk qu ti. Me qa ki pas vëndor. Kur qo i sen, boksa. Po, s'jema tu re, unë jom refer. Kada. Zot, grafi qa ki pas. Valoj sen. Po, mamo. Ka rast në gjujtje për shre. Valoj kur gjo. Qfar gjujtni? Spioni mirë diçka, internet i ka rast diçka. Mirë tash. E tash o mirë. Unë t'u po mu refer që... Qfar knockout e kena gjithë shumë. Ma kini re refer. Ma busone sa refer. Tash dhe dim hojmë që je kena rrë referi. Po, ash kini me po qëfar referi kini mbyt. Ash u kaldojmë, e njo ka ljo kur t'ju zonë. Tjati. Hajde kani. Hajde. Hajde kani. Kani, bash kani. Hajde. A pi prismi që ka? Po, po. Hajde që ka vërshin, zhip. Zhip se vedin këta zogjit. Zosh të vinë vetë të strofa. Ja, për në venë, shukë edhe kush për në venë edhe Endritë. Hajde, ju presin në base. Meci! Prit, hajde, kush fiton? A që shmarë dhe atë në base të ju? Së mundet në arë, ta që se mi mrena, së mundet në arë. Qashtu kani, qashtu, hajtë s'kani. Veç unë jëm jashtë. Prit, qite mosën kani? Qashtu, hajde zemë. Ti kilë mine. Hajde. Kejt, kjo që veseli. Ej, a e bëne më re ashtë gërë. E ti, shka gjutë e ti, porzit, ha? Unë të shë aty, vada me Ergjin. A, le. Ekma shumpin, ekma, që ashtu. Ku o kiketri? Pa! E tash ku shë të rrëtha? Ju. Rrëtha e mështë. Kështë të duana ashtë gërë? Jo, boksa. A dhe me mecën të talen boksa. Hera, atale. Boksa, ecë. Veç ta... Ta në zeje. Mund është me dal ti. A, u dal. Aaaa... Ku shë kjo? A dhe tjene i shtu atë? Ku do një parë? Ajt, njo me njo, ajtaj... Kani nisu kani. A do një dhe? Ja, unë jo. Ka dhe se ku shi... Ka dhe se ku shi këto? Ah, elbow dhe. Që dhe të dhe? Paktu! Ti shokin tema? Paktu! Shoj kani! Kani më shoj kani më së më levet! Qashtu kani! Shona mi dhe këtë ndihem bre. Hajde një me njështë tash, hajde një. Hajde tash. Ju pinxarri këto shotgunat. Hajde një me një, ju vatë. Unë e gjiri, unë e ferre jena. A, shukë 5 metrave u po. O, dy pinxarren, shukë edhe ndriti. O, valo, asë të kam gjithë ty pasha zohë. Ja, i nxerët ju me navra, valo, shukë që popi i lagi. O, pasha, lojnë, të në në gjusha. Shukim, pëse ti pëndër shudgonin? Dhe dytë të rajtë kena gjithë, ta shu kalzoj unë. Po edhe ju dytë e patë të shudgonin të rejtë. Ta shu kalzoj, ha, të më dhëmë me shudgonin, ha, hajtë. Ta ju, ha, ta shme shudgonin, ha, tash. Po i dytë ta shtu në vra me shudgonin. Nja ju vrajtë të në neve. Nja ju... Pësim rënda, në shudgonin me shudgonin. Unë pëtu më rrej. A që pëtoni? Unë pëtu më rrej. Kush do më rrej dhe të më prej të bazë, që po vi, Ne vam kushe të gjujt, mos gjuni? E, kush më gjujti? Menum që i pinzerni ato. A dhe na menum valla që i pinzerni. Jo, unë nuk i nxiri ato bat, unë e thash. Oke, që e ndriti po gjuni, e ndriti po gjuni. Unë nuk gjuj, unë e pju presh që tu. Apo gjuni as po gjuni? Apo një kalzon ishti? Apo gjuni ajo? Unë e shëm të gjujt.
A po do një morre vla me shotgun. Po morre dhe morre, ate. A ne hajde morre. Nalun, nalun kanë. Ta kopi që të shukë, nalun. Kap, e zhe. Me kom pa dhe problem ti, jaran i pides. Pa e. Kap në shukë, kap në gas. Që që, që shtor me më shkele. E pëse po këshime shkele ta shukë. Po ti e ofër, po du t'la. Lidon, unë spreki. A sprek, hat. Sprek, dene. Kjo peqenin. Kanja, nja kanja. Që ku kështë energjin ma eki. Ja ke, e kaltin. Mo me shotgun. Kus po që unë prebur me shotgun? Ej, gjus energjin blat, ej, lja, le, le. Kus që të me shotgun? Kërkush nuk gjus. Aj, gjus, a gjus shumë shkaj nuk gjus energji? Aj. Qe po vi mure? Aj, bur. Që që aki. Kus ka po të me zi? Do shte me mshkela? Aj, heke, brita heke, brej mërë. Hajde, heke. Qiti edhe kyl. Qy. O kani. Hade, me ci. Ka dole, ka dole, që ti po të një pari, ka dole. Që une, une. Ka dole, mërë burë. Hade. Që po të një rëthu dyrë, prej. Kani, dhe një dyrë, sa të një një nga tjetër dhe prej. Hade dhe hec. Po mos po të sho, une, kani një më ka e këshyri, më sori. Për masëm ti. Jo, jo, dhe një për para burë, më sëmë, dhe një për masë. Dhe një për para, dhe Tati, ale. Mo, mësikë! Aaaa! Patu! Kum! Amaj muna! Amaj muna! Maq, mina! Po, po, dalë energjia këta ki. Shok! Ma përmes nuk ka pëllqyri. Sklirohet. Mo, sarë me po like, share, comment, subscribe. Edhe shihemi në video në ashme shumë shpejt. A keni në ajse të më thonë për fundë? Shihem video në ashme. Shihem. Oh, që që kani, që sa i frikshe me, kuku. Une, shihemi video në ashme shumë. Nix, bok se kom veshë njerin që shtë qëtë.